Zonë zotrimi mbrëma, mirë se keni ardhur në emisionin Ora Ekonomi, të radio televizionin Ora News me mua Besart Kadian. Do të flasim për sfidat e tregut energjetik në Shqipëri. Lajmi se tarifat e energjisë do të rriten, ka mobilizuar faktikisht opinionin publik. Vjet re që qeveria ka synim që të heqë fashën diskriminuese, si thuash, midis atyre që harxojnë 300 kW energji elektrike dhe në emisionin Ora Ekonomi do të shohim faktikisht se si kjo prek familjet shqiptare. Të ftuar në studio kemi zotin Eugen Lici, i cili është drejtori ekzekutiv i shoqatës së energjisë Sërinë Ngushme. Mirëmbrëma, si keni ardhur. Mirëmbrëma. I cili do të na shpjegoj faktikisht se cilat janë pretendimet e gjithë atyre investitorëve të huaj dhe vendas për sa i përket të rimbursimit për ato çfarë ato shërbime që ato kanë kryer qeveri shqiptar duke shitur apo energji elektrike. Dhe shoqë zoti Ilir Zhidha, kryetari i Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë, mirëmbrëma. Dhe zoti Bari Sidara, si analist gjithashtu dhe kryetari i shoqatës së gazetarëve të ekonomisë. Atëherë fillojmë nga ju zoti Sidara, si pyetja e parë direkte është jeni pro apo kundra heqjes së tarifës 300 kW? E para duhet të bëjmë një marrëveshje fjalë. Heqja e tarifës është një vendim që merret nga enti rregullator i energjisë, i cili sigurisht që vendimin e tij e merr në fund të muajit dhjetor, pra javën e fundit të muajit dhjetor, mbasi të gjithë operatorët që janë të licencuar në treg, paraqesin kërkesat e tyre, propozimet e tyre dhe termat konkret për sa i përket çmimit të energjisë elektrike. Deri më sot, vetëm operatori i sistemit transmetimit ka paraqitur një kërkesë për rritjen me 10% të gjitha shpenzimeve që realisht kjo kompani shënon, ndërkohë që dy kompanitë tjera, që tashmë janë të dyja publike, nuk kanë paraqitur ende një kërkesë për sa i përket nivelit të çmimit. Është diskutuar dhe vazhdon të debatohet. Veçanërisht pas deklarimit të Ministrit të Financave në Washington, heqja e pikërisht atij pragu që përmendët ju, pra për të gjithë ata konsumatorë që harxojnë 300 kWh energji, për të cilët, sikurse është shpjeguar dhe nga autoritetet, ka pasur mjaft abuzime për sa i përket kalimit të këtij pragu dhe financimit të këtij pragu. Nuk mund të përgjigjë, jeni pro apo kundër? Bën sens ekonomik që të kemi tashmë vetëm një çmim mesatar? Pra që se 7.7 lekë apo jo për kilovat dhe 13.5 kilovat maksimumit, a një të bëhet mesatare. A bënë sens nga në ekonomike, qëfarë barit? Nuk e kam gjetur as kush në asë një dokument zyrtar, këse pastaj është tjetër gjithë bëna pas bënë sens. Duhet të shofë një dokument zyrtar. Ok, ju pësaj, pa ju jeni në pritje, sot i zhila? Sigurisht. Ma atë çfarë keni lexuar në opinionin publik, ju e njihni mirë se çfarë do të vendimarrë, presioni FMN-s ka qenë për rritjet e çmimit të energjisë elektrike, në rast se kjo ndodh. Për sa i përket biznesit, këtu nuk ka i prekje direkt, por unë gjykoj që ky është një veprim i gabuar sepse do të rishi presionin për mos pagesat nga ana e shtresës në nevojë. Për sa kohë që informaliteti, pra përsëri kthehemi ke problemi më i madh që ka ekonomia shqiptare, ke informaliteti për masa rreth 40-50%, për sa kohë informaliteti është në shifra shumë të mëdha, rruga më e shkurtër për të rritur taksat, për të rritur çmimet, unë mendoj që është e gabuar. Është e gabuar. Zoti Lici, ju prek juve si profesorës i investitorëve në hece, apo jo? Atëherë, prodhuesit e energjisë së rinovueshme apo hecet private në Shqipëri nuk kanë se si të preken nga kjo tarifë. Ata thjesht prodhojnë energjinë e tyre të cilën ja shesin keshit. Pastaj sistemi se si funksionon keshit, okay. Kosheja, etjera, nuk ka asnjë prekje. Ajo çfarë ka dalë në media dhe çfarë publiku shqiptar po bëdaj nga dalë po mësohet me tarifat e reja në rrasë e kjo ndodhë, propozimet janë të tila. Për gjithdo familje të cia dhe arxojnë dhe në 300 kW në orë, qëmimi është 7.7 lek dhe pagesa total në muaj, pra dhe për këtë tarif është 23.000 lek. Në rrasë bëhet këtë ndryshim, si që është pretenduar nga media, për edhe nga Ministri Financave apo nga Washingtoni, dhe shkronë 10.6 lek pra mesatarja, çmimi mujor ose pagesa mujore e 31.000 lek ose 38% më shumë se çka paguam më parë, apo është shifra e lartë që prek direkt konsumatorët. Dhe regjia të ndihmoj me tabelën 3 për sa i përket peshave specifike që zënë grupimet e konsumatorëve, sepse është interesante aty vjet re gjithashtu. Ja ku është në tabelë që 44% e të gjithë konsumatorëve harxojnë deri në 300 kWh. Pra preket një pjesë e mirë e shoqërisë shqiptare. Të dëgjova? Tashi gjykimi im me fjalë si përfaqësues i grupit interesi them që këtu dëmtohet biznesi shumë i vogël me fjalë. Dyqanet, marketet e vegjël, të cilët përfitoheshin nga ky rast. Për sa
I përket pasaj aspektit social, unë mendoj që duhet ta gjykojnë grupet tjera interesi dhe qeveria, I cila ka përgjegjësinë për të vendosur një ekuilibër midis interesave të gjithë grupeve të shoqërisë. So, Sidarsi, vjetre, apo jo, që është një pjesë e madhe shoqërisë që e përdor, ose përdor dhe 100 kWh. A mendoni që rritja e çmimit, ose ajo çfarë FMN ka sugjeruar, mund të preki negativisht familjë shqiptare, mund t'i varfëroj, apo të uli konsumi në këtë pjesë, apo jo? Edhe në serion tjetër, nuk ka sugjeruar FMN asë një tarif që lidhet me energjinë elektrike? Lajmet të gjithë lajmet ka qenë që FMN ka sugjeruar rritja e çmimit të energjisë elektrike. Absolutisht jo, sepse sot keni të botuar intervjisën e shefit FMN-s për Shqipërinë, në cilin ai në mënyrë kategorike kërkon që të mos abuzohet me rolin e FMN-s. FMN-ja ka kërkuar që ndryshmëri fiskale dhe unë po I them që problemi vetëm sot nga më të mëdhenjtë në Shqipëri është problemi I sistemit të energjisë elektrike. Nuk është problem kaq I thjesht, nuk është një problem që zgjidhet qoftë edhe me këto lvizje apo me këto variante të çmimeve, siç përmendni ju, po është një problem që kërkon një ndryshim rrënjësor. Jam I gatshëm të them që ka një studim shumë të rëndësishëm të Bankës Botërore, pra Banka Botërore ka hedhur tre skenar në qarkullim, të cilët marrin parasysh jo vetëm këtë variant që përmendni ju të rritjes së çmimit të energjisë, por dhe variante që shkojnë deri në kolapsin e klodit brenda 3 vjetëve nëse sistemi do të vazhdojë me këtë skemë që është sot. Qeveria ka përgatitur në diënin time ligjin e ri për energjinë elektrike, I cili diskutohet, miratohet dhe hyn në fuqi me 1 janar 2015, ndërkohë që po ju them që opsionet që lidhen deri me modelin e tregut të ri të energjisë elektrike, deri me reformën e plot rregullatore bashkëkohore që është në proces, sigurisht që nuk kanë të bëjnë thjesht dhe vetëm me çmimin. Sado që të rritet çmimi në Shqipëri, ja u garantoj të paktën nga informacionet që kam, nuk mund të mbyllet gropa e tmerrshme financiare dhe fiskale që ka korporata elektroenergjetike shqiptare dhe në tërësi sistemi energjetik shqiptar. Sado që të diskutojmë për nivellet e çmimit për të gjitha kategoritë e konsumatorëve, asnjë nga këto zgjidhje nuk e zgjidh problemin e madh të kësaj grope financiare, për të cilën edhe Fondi Monetar, siç e përmendët ju, por veçanërisht Banka Botërore që ka financuar sistemin energjetik shqiptar, janë të shqetësuar. Unë po ju them që vetëm këto ditë është bërë publik raporti apo studimi që Banka Botërore ka bërë në kuadër pikërisht të ndihmës financiare që ka dhënë qeveria shqiptare, janë tre variante, tre skema, tre skenar të Bankës Botërore dhe po ju them njërin prej tyre, skenari për nëse I vendosni një tarifë aktuale për 9.5 lekë, tarifat tuaja janë pa TVSH, por nëse ne do t'i vendosim edhe me TVSH, Banka Botërore thotë deficiti në sistem do të jetë 22 miliard lekë në vitin 2020. Pra nuk ka zgjidhje që vjen nga sistemi tarifave për çmimin e energjisë elektrike për çdo kilovat anazhuar. Atëherë pse është përqendruar gjithë opinioni publik vetëm në këtë pjesë? Sigurisht kjo është mendje. Duke kjo është zgjidhje. Ju përmendët që janë 40% të popullatës që preken këtu, janë 53% në fakt që preken këtu. Dhe sigurisht që në momentin që do të ndërmerret me primin tillë, kur të ndërmerret, disa kategori nga këto përfitojnë dhe unë po ju them që ka kompani, ka shoqëri në biznes, ka dhe individ të cilët ata që harxojnë mbi 300 kW, një pjesë e tyre kanë çmim më të ulët se çmimi sot aktual. Ndërkohë që pjesa kryesore siç e përmendëm ju preket nga ky çmim. Qeveria ndërkohë ka premtuar se të gjitha kategoritë që preken nga ky, nga kjo nëse do ndodh sepse jemi akoma në një rast hipotetik, do të kompensohen me skemat e njëjta kompensimit për shkak të nivelit shumë të madh të familjeve që kanë nevojë për të kompensuar. Gjithsesi, nëse do të flasim me termat e sotëm, po ju them që çdo lloj rritje çmimi pa prekur më parë të gjithë sistemin, pa prekur ligjin e ri, pa aplikuar ligjin e ri dhe pa ndryshuar modelin që kemi aktual të tregut, I cili pas 10 vjetësh duket se ka falimentuar, sepse është I marrë të 2006-s, do të thotë që ne nuk japim dot zgjidhje të tërë sistemit me të cilin sot, si po e them, kemi vetëm 3 vjet kohë për ta mbajtur në gjendje, sepse pastaj I falimenton vet, nuk na pret ne. Shumë e qartë është që thoni, pra ndryshimi I çmimeve dhe heqja e tarifave për familjarët që harxojnë deri 300 kW nuk është zgjidhje, por zoti Ilici gjithashtu për sipërfaqësuesi shoqatës së energjisë së ri në vueshme. Si është eksperiencia juaj me qeverinë e re? Sa të azhënuar jeni ju me atë se çfarë po mundohet bëj qeveria e re? Këtu jemi në mungesë një përfaqësuesi të qeverisë, jemi munduar faktikisht të kontaktojmë dhe me erën dhe me Ministrinë e Energjetikës. Të dy nuk kanë mundur të vinë në studio, pra jemi në kushtet ku duhet të gjejmë tani palën më të interesuar. Ju keni investuar tashmë si shoqat deri në 200 milion dollar euro. Rreth 240 milion euro janë investimet e anëtarëve të shoqatës. Endi regulator nuk është përfaqësuesi I qeverisë, është institucion I pavarur për të korrektuar. Unë do përpiqem të bëj një historik të shkurtër ose më saktë për energjinë flitet shumë në Shqipëri, ka kaq vjet që flitet. Të gjithë dim që Shqipëria është një vend që ka dependencën nga importi gati më të madhe në rajon, gati 50%.
Dhe alternativat për të ulur këtë dependencë, këtë varësi nga importi janë dy. E para është përdorimi sa më eficient i asaj energjie që ne prodhojmë dhe që ne konsumojmë, duke pas parasysh eficiencën e energjisë që ka dalë shumë trendi, thëmë, sot në modë. Por impaktet e kësaj nisme për eficiencën e energjisë do t'jenë në një afat shumë të gjatë. Dhe dyta është rritja e prodhimit vendas. Në aspektin e rritjes së prodhimit vendas, u morë edhe nisma e qeverisë së kaluar për shtimin e kapaciteteve prodhuese me koncesion. Normalisht të gjithë jemi prezent, jemi në DNI, njësër kompanish, qoftë lokale, qoftë të huaja, nisur nga kjo nismë, investuan në Shqipëri, dhe rreth vitit 2011, 2012 dhe 2013 filluan të vendosin në prodhim hidrocentralet e tyre dhe të prodhojnë energji. Duke arritur që në vitin 2013 të kenë në fund të vitit, si pas raportit zyrtar të ERES, të prodhonin gati 11%, 12% të energjisë së prodhuar në vend. Po, regjia ndihmoi me tabelën 7, ku mund ta shohim dhe grafikisht faktikisht, po. Në momentin që po flasim, ka një problematik shumë të madhe, serioze, nisur dhe nga ajo që tha zoti Sejderesi në lidhje me sistemin. Këta prodhues po përballen me faktin që mund të kenë gati një vit pa u paguar një pjesa më e madhe e tyre. Do të thonë borxhet që keshi kanë ndaj tyre kanë të kaluar tashmë shifrën rreth 50 milion euro. Duke qenë se më pyetët si kemi marrëdhënien me qeverinë e re. Koncesionet ose koncesionarët janë thjesht biznese. Do të thonë biznese ose është partneriteti publik-privat. Është një marrëdhënie e lidhur mes një kompanie private dhe qeverisë shqiptare, në të cilën të dyja palët kanë detyrime dhe të drejta respektive. Detyrimi koncesionarit është që të investojë dhe të prodhojë atë vepër të caktuar dhe mpas të fillojë të prodhojë energjinë, ndërsa detyrimi vetëm i qeverisë shqiptare, një nga detyrimet e saj, është që të ndihmojë këta koncesionar duke blerë energjinë e prodhuar. Sigurisht energjia prodhohet, hyn në sistem, transmetohet, të gjithë e përdorim si konsumator, por në momentin që flasim ka rreth një vit që nuk paguhet nga ana e keshit, e cila është kompania. Paguhet gjithë kompanitë apo vetëm disa kompani? Në dinin tuaj. Në dinin time pothuajse të gjitha. Ka tek këtu detyrimet në shtator themi të një viti të më parë. Sa ka qenë detyrimet që kesh ka patur ndaj jush? Në shtator të një viti të më parë pothuajse detyrimet kanë qenë të zeruara. Pa e vetë detyrimet të reja të akumuluar gjatë këti viti? Po, për referencë kam dhe disa tabela që i ka pregatit vetë keshi për punët e veta, ku ka detyrimet e gjithë kompanive koncesionare. Po. Dhe në qëfë se do t'i referojmë i shtatorit, biles dhe tabela fillon me shtatorin e 2013-ës, pjesa më e madhe e kompanive janë detyrimet e tyre i kanë zeruar. Sipas kësaj tabele, këto detyrime janë një keshje, apo kjo tabelë është prodhuar nga keshi? Kjo është një tabelë prodhuar nga keshi për detyrimet deri në mesin e gushtit të 2014-ës. Sipas kësaj tabele, detyrimet që keshi ka pas në këtyre prodhuesve kanë qenë rreth 276 milion lekë të reja e konvertuar rreth 2 milion euro. 2 milion euro në shtator të vitit 2013. Shtator të vitit 2013. Sot që po flasim, këto detyrime kanë kaluar mbi 50 milion euro. Është fakt ky, por çfarë mund të bëni ju? Pra, çfarë keni bërë ju për të kërkuar situatën e rimbursimit, sepse çfarë të gjitha dhënat tregojnë dhe vetëm pak më parë, ose sheja drejtori Rika ka shprehur për humbjet e energjisë në rjetë, duke të reguar përmisim të sistemi, nërko që i përthoni që ne kemi detyrimet prapamet të kryuar a këtë vit. OSHE-ja është kompania, ose ishtë qezi, OSHE-ja është kompania e shpërndarjes. Mardhënja jone drejt për drejt është me keshin. Qëfar kemi bërë? Shumë kompani në mënyrë private janë drejtuar zyrave përmbarimore, të cilat kanë marrë një titull ekzekutiv, dhe vazhdojnë atë radhën e blokimeve pranë keshit, duke bërë gjithë tjetër vese duke rritur kostot që keshi ka ndaj këtyre prodhuesve dhe ndaj vetvetes, domethënë, nëse një çështje shkon në përmbarim, automatikisht rriten edhe kostot për keshin vet. Nga ana tjetër, si shoqat me të gjithë anëtarët, ne kemi kontaktuar, kemi nisur një dialog me Ministrinë e Ekonomisë, pak të vështirë fillimisht, por momentalisht jemi duke diskutuar dhe duke dialoguar. Kemi informuar edhe zyrën e kryeministrit, kemi informuar edhe Ministrinë e Financave dhe në të njëjtën kohë duke pas parasysh që nuk ka ardhur një zgjidhje për një kohë kaq të gjatë,
Kemi informuar Fondin Monetar, Bankën Botërore, si dhe mbajmë kontakte shumë të rregullta me Sekretariatin e Energjisë në Vienë. Vazhdojmë të informojmë për situatën e cila është agravuar nga muaj në muaj dhe nuk akoma nuk ka pasur një zgjidhje. E kuptoj, mund të përqendrohemi ndoshta zoti Zhilla edhe një herë tek tabela që kemi e marr faktikisht nga antiregullatori energjetik. Në vitin 2013, 90% e gjithë energjisë prodhuar është pikërisht nga hecet ose koncesionarët. Dhe ndërkohë që qeveria që kur ka ardhur ka patur ministri Gjikmuri ka shprehur shpesh rezerva për këto koncesione që janë dhënë, duke thënë që ka patur abuzime të mëdha dhe duhet rishikojnë dhe një arsye politikë e duhur, por qartësisht vjen që këta janë tani në operim dhe janë duke prodhuar. Unë gjykoj që këtu kemi një keq kuptim më të madh ka qeveria e re që kur ka ardhur në pushtet, e cila ka qenë denigrimi që ka bërë problemet koncesioneve. Dhe sidomos aty e fushës energjisë nuk duhet ta kishte bërë këtë gabim. Qofse po flasim për problematikën akute që pranohet nga të gjithë për energjinë, qofse po flasim për një reformë energjisë, arritja e prodhimit të kompanive private të energjisë në shifrën 7%, nuk po i zbres ato 4% që ishte nga që vinë si rezultat i privatizimit, pra që nuk janë kontribut i si janë përfshirë asa të tonë. 11% është direkt gjithë kontributi juaj, pa ato. Aq më tepër, që të arish... Po, private koncesionar, ku zërë tja të hecë e më poshtë. Të arish në i periudhë 5 vjeçare, të zësh 11% të tregut, unë them është nga fitore më të mëdha. Qofse do t'i marim problemin e koncesionën fushën e energjisë, në përgjithsi kuptohet që kam problemin ati e tyre. Por edhe mënyra e denoncimit publik përsëri në fushën e biznesit. Ka qenë dëmtuese për një situatë. Në fushën e biznesit është shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Kanë probleme koncesionet, drejtoria juridike e Ministrisë përkatëse i thret një nga një, ka një kontratë në nënshkruajtur, ka një tegalim, rish kontratën, po s'ka pse del televizor. Sepse në këtë rast i largon në mënyrë ekstremisht edhe investorët e huaj. Çfarë kanë bërë këta investitorë? Ja ku kemi shifrat, 11%. Këto 11%, çfarë do të bëjësh ti? Do të blejshe nga importi. Pra, kush është problemi? Rritja e prodhimit të vendit. Ja ku ka filluar të rritet prodhimi i vendit nëpërmjet investimeve private. Ne jemi një vend i varfër. Sot dhe 20 vjet më tepër. Nuk ka para qeveria jonë që të investojë për hidër shëndarë si jere i kohë. E po thonë një antjetër pozitive është këto para mbeten në ekonomi shqiptare, në kuptimin që nuk shkojnë në import apo jo. Patjetër, çfarë nuk e ka blerë energjinë ke kompanitë e mëdha, po flasim serbe, meqense i serbe e gjitha me radhë, po ble ke kompanitë shqiptare. Po të shtojmë pse edhe një element tjetër, që duke qenë se këto hidrocentrale janë të shpërndara në të gjithë, sidomos në jugun e Shqipërisë, që në mënyrë, si më thënë, induktive, i paksojnë humbjet, sepse nuk vjen më tash energjia vetëm nga drini deri në Skrapar, por ka një shpërndarje shumë neutrale që ndihmon shumë. Atëherë, përsëri kjo është një rritje e efektivitetit. Dhe unë nuk e kuptoj sepse duhet merret në përgoj. Nga 200 koncesione ka probleme. Nuk ka realizuar kontratën. Por nuk e pse ti denegosh. Ky është shembulli më i mirë që në një element caktuar ti ke pasur reformë. Do dalim ke, ku është problemi, ke problemet, në iherë problemet janë shumë të thjeshtë. Në iherë problemet janë shumë të thjeshtë. Problemi është ke mos pagesën. Ase do thazë në të lidzjen, 50 milion dolar dhe të rime të shtuar këtë bilion. Mos pagesën e qytetarve, e blerësve e biznesit. Sido mos fushën e biznesit, kam mjaft biznesit që nuk paguajnë dhe prishë konkurencë. Është i pikë tjetër, por përqendrohemi te kjo përsa i përket koncesioneve. Zoti Sejdarsi, total sot janë vetëm 61 prodhues në total, e konfirmuar edhe nga zoti Ilici. Dhe ajo që ka qenë praktikë ose skema e më parashme ka qenë që kesh blinte energjinë elektrike 10% më shumë apo jo, se ç'ishte tregu mesatarja e marrjes së importit. Dhe ka qenë një ndoshta debatet sepse do të paguaj më shumë kur mund ta marrim më lirë nga importi apo jo. Është vetëm donacion që bën qeveritë shqiptare. Nëse do më japësh kjo subvencion. Ky është subvencion. Nëse do më japësh pa kohë, ky dhe ato fidanet e udhimeve. Nëse do më japësh pa kohë, do të bëjmë një sqarim shtarues tem që ka të bëjë me prodhuesit e energjisë. Përveç keshit që është prodhuesi kryesor i energjisë, i cili ka vetëm një klient, dhe ky klient sot është OSHE-ja, në Shqipëri ka
prodhues të vegjël të energjisë PVE dhe prodhues privat të energjisë. Të dy këta janë kategori të ndryshme, të dy këto kategori që përmenda. Njëri lidhet drejt për drejt me sistemin e transmetimit, tjetri lidhet drejt për drejt me sistemin e shpërndarjes. Meqense këtu u përmend shifra që lidhen edhe me vitet e kaluara, unë po e them nga viti 2012 deri në vitin 2014, për shkak se këta prodhues, pra PPA-t dhe PPV-t, janë derivant, pra janë pjesë e tërë sistemit, kur bieshin kaskadën e Drinit, bieshin edhe në lumenjtë e tyre, e shpërdua 1.2 miliard kilovatorë energji më shumë për tyre, të cilën, si pas modelit të sotëm të tregut energjisë, duhet të blejë keshi. Tani po ju them një shifër të vitit 2009. Keshi ju ka blerë operatorëve privat, PPE-ve dhe PPV-ve, me shmimin 5.4 lek për kilovatë. Dhe ja ka shitur operatorit të shpërndarjes me 1.61 lek. Gjatë vitit 2012-2014, humbja totale e korporatës elektroenergjike dhe shqiptare, pikërisht nga ky model i tregut energjisë, blerja me shmimin mesatar për 9 lekësh dhe shitja e operatorit shpërndarjes me shmimin për 2.2 lekësh mesatarisht, ka dhënë rreth 70 milion euro dëm mungesë likuiditeti vetëm korporatës elektroenergjike shqiptare. Po kështu për shkak të këtij sistemi të zgjedhur, pra shkak të këtij modeli të tregu, operatori që gjeneron energji, pra që është korporata elektroenergjike shqiptare, i shet me një çmim 1 lek kilovat të gjithë energjinë që i duhet operatorit të sistemit transmetimit, për shkak të nivelit që ka sot, për shkak të gjendjes mungesës së investimeve kështu me radhë. Llogaritën tani se cila është ndërmarrje, me gjeni ndërmarrje të tillë në botë, e cila të blej me 9 lek dhe të shes me 2.2, të blej me 5.4 dhe të shes me 1.6 në 2009. Ose të shes, një minutë, të mbarojon. Mos sto problematikën. Të mbarojon pra, sepse krahasimi është do e bleje jashtë, do e bleje shmarrë. Po, këtu është që atë jo nuk është kështu, është gabim. I lirë është gabim. Është gabim. Keshi dhe zgjidhje fare. Keshi detyrohet me ligj. Ai është problem struktural. Keshi, jo, s'është kështu. Më lehtë ta shpjegoj. Keshi ka detyrim ligjor që të plotësoj të gjitha kërkesat me energji elektrike për konsumatorët tarifor. Konsumator tarifor quhen të gjithë ata të cilët pagojnë një faturë energjie. Përveç kësaj, duke qenë se mbas privatizimit të ISCE-s apo OSHE-s, pjesa e humbjeve në treg, pra totali të tërë humbjeve në treg që nuk plotësohet, duhet të blije, duhet të sigurohet nëpërmjet blerjes brenda vendit apo jashtë vendit nga kompania ČEZ, të cilën ajo nuk e bëri kur mbas vitit 2009, të gjithë këtë gjë për shkak të detyrimit ligjor, për shkak të modelit të energjisë, për shkak të ligjit që është aktual sot, për shkak të deklaratës rregullatore. Të gjitha këto i ka provulluar korporata elektroenergjike shqiptare, duke blerë me kosto shumë të lartë dhe duke shitur me sistemin që ju thash pak më përpara. Gjë që do të thotë që kjo kompani ka në mënyrë permanente mungesë likuiditeti dhe për të cilën me të drejtë operatorët që sot janë në treg, operatorët privat, me të drejtë këmbgurin dhe kanë drejtë në tyre, të cilët kërkojnë produktin për të cilin ata. Po këtu ka dhe i paradoksi se ka asnjë përveç Shqipërisë. Si ka mundësi që kompanitë private të prodhimit energjisë elektrike i ashesin energjin një kompani që prodhon energji, keshi prodhon vetë energji, nuk ka nevojë që të blej. Po tregu i ka detyruar, sistemi ka detyruar, jo ka lidhje se gjitha këto që janë modele, do të sqarojmë këtë çështje të modelit, çështjen e keshit dhe modelit. Ky model që është dhe ligji aktual dhe deklarata rregullatore nuk kanë për ta zgjidhur absolutisht çështjen e borxheve që ka njëra kompani nga tjetra. Dhe nuk është se është vetëm borxhi keshit që me drejt deklarohet këtu ndaj operatorëve, ju thash PPV-ve dhe PPV-ve, po është edhe për borxhin shumë të madh që kompanitë kanë me njëra tjetrën. Në fillim të vitit, ju e dini që qeveria me një vendim shuajti të gjitha detyrimet që kishin qeveria ndaj keshit, keshi ndaj çezit, çezi ndaj keshit. Që mos shpërqendroj publikun. Le të rikthehemi dhe ndoshta për çfarë diskutuam deri tani në këtë pjesë parë të emisionit. Ju thoni që akoma nuk dihet nëse ERE do të marrë vendimin për të hequr apo jo tarifën në diskriminuese deri në 300 kW. Dhe ai që pam pak më parë në rast se ndodhmimi mesatar, do të prekin rreth 40% të gjithë konsumatorëve kur do të rritet kosto energjisë familjare për afërsisht 40% kosto. Po për të rikthehemi aty që tha zoti Lici pak më parë, i cili përfaqëson të gjitha ato investitorë të huaj dhe vendas në koncesionarë dhe në hecet private, detyrimet që janë akumuluar vetëm brenda këtij viti shkojnë afërsisht 50 milion euro, dhe ju thoni që kjo do të riparë dhe keshi faktikisht ka akumuluar me pa të drejtë gjithë këto detyrime ose blerje me kosto më të lartë se ç'është mesatarja e tregut dhe importit nga jashtë. Po bëni një pyetje tjetër, do të thoni sa OSHE-ja i ka. Do të ndërpres, tu kemi një shkupull e publicitare, zotë i ditë si për njërë pas taj. Zonë i zotri, për të ishë emisioni në Ora Ekonomi, të ikim reklamë dhe këthejmë sërisht në pjesën 2 të emisionit.
Raiffeisen pas ofruar ulje në të gjitha produktet e kredive. Po, është e vërtet. Për herë të parë, Raiffeisen Bank sjell ulje fantastike për të gjitha kredit për individ. Me rastin e 10 vjetorit tonë në Shqipëri, festojmë me të gjithë ata që na qëndrojnë pranë. Raiffeisen Bank, fitoni çdo sfidë. Atëherë të ftuarit në studio vazhdojnë në debatin mjaft konstruktiv për sa i përket sfidave të tregut energjetik në Shqipëri. Zoti Eugen Lici, i cili është drejtori ekzekutiv i Shoqatës së Energjisë së Ri në Vushme, pak më parë bëri me dije që detyrimet e akumuluara gjatë këtij viti shkojnë rreth 50 milion euro, duke shprehur një shqetësim tuaj apo edhe një kërkesë ndaj autoriteteve për ndoshta për të vënë lëvizje dhe për të shlyer këto detyrime. Për zotin Sidarës, si pak më pak do, do vazhdoj aty ku e la zoti Sidarës dhe duhet bëj një koment. Do me thënë, nuk jemi ne që kemi përcaktuar atë skemë ose atë model tregu, fundi-fundit. Ne jemi... Pa, ju investuat pas i morët vesh të këtë incentiv ose këtë politikë qëtërore. Sigurisht, do me thënë që të vësh në levizje një skemë investimi normale që du të ofrosh disa incentiva. Dhe incentivat janë të tila që ka pas një feeding tarif, po i thënë, një tarif çmimi pak më të lartë mesatarja importi të vitet të mbarshëm plus 10%, sepse është e vetmja arsye që ti mund mobilizosh fondet biznesit privat apo të sillesh investitor të huaj austriak, norvegjez apo francez dhe italian, të cilët kanë ardhur të thuash në vitet me thepric në vitet 2007-2011 dhe kanë bërë këto investime për të cilat po flasim. Bëjmë një korrektim pas diskutimit që patëm dhe së bashku. Pa. Shifra 11% i referohet fundit vitit 2013. Pa. Sot që po flasim, shifra ka vajtur rreth 14%. Shifra akoma, e prodhimit... Akoma më e lartë. Është akoma më e lartë. Regjia ndërkohë të më ndihmoi për këtë argument dhe tabelën numër 5 për vlerën e importit në milion euro. Kjo është për treguar se sa ka qenë importi gjatë viteve, po? Mund të them që ka pasur muaj që prodhuesit e vegjël kanë qenë ata që kanë dhënë pjesën më të madhe të, ose kanë mbajtur goxha mirë 30-40% të energjisë së gjithë sistemit. Jo, pjesën më të madhe. Pjesën më të madhe kanë kontribuar 30-40% në muajt caktuar kur ka pas rreshje, e cila ka shërbyer nga ana tjetër për keshin që të balancojë ose të rris ose të, si të thuash, të mos përdor kaskadën e drinit, po të akumulojë një rezervë e cila mund të përdoret më pas. A i pësoni pavarësisht ndoshta subvencionit të bërë nga shteti ose me modelin e vjetër, ju thoni që kjo skem do të vazhdoj, pasi kjo do të inkurajojë më shumë investitor? Logjika ime është e tillë. Pavarësisht këtij modeli dhe pavarësisht këtij çmimi, ka, më thonë za të drejtë, zoti Sidara, sikur thotë që e merr me 9 lek, edhe e shet tek shpërndarja keshi gjithmonë me 1 lek. Kjo është gjë që mund të zgjidhet fare mirë. Ne kemi një ent regulator, dhe atë enti regulator mund t'i drejtohet keshi dhe të thotë këtë energji që unë e marrë nga këta prodhues me 9 lek të mesatarizuar, duhet t'ja shes OSHE-s, po me këtë çmim ose diçka për 100% më tepër. Kjo është çështje që mund të zgjidhet pa problem fare. Pse duhet të jetë keshi ose pse është zgjedhur keshi? Keshi zgjedhur edhe për një arsye tjetër, nuk është thjesht prodhues. Keshi është edhe tregtar energjie, është një trader apo jo? Dhe keshi duke qenë se ka atë kaskadë që ka, fare mirë mund të manipuloj dhe mund të bëj, si thua, balancat të prodhimit. Jo, në një moment me liqë, absolutisht nuk i ka të drejtë të bëj balancat të prodhimit. Ka me liqë. Keshi duhet prodhoj të gjithë konsumin që kërkojnë klientët tarifor dhe vetëm në momentet kur ka, sepse çmimi i keshit është rregulluar. Vetëm në momentin kur ka prurë të mëdha, apo flasim për të zgjidhur këto probleme dhe për të zgjidhur këto probleme. Ka fjalën këto probleme po i zgjidh ministeria duke miratuar dhe duke diskutuar ligjin e ri. Ligjeri për çmimin, jo për çmimin. Ligjeri sa transparent është, grupet e interesuara. Ligjeri mund të vë kushdo të kontaktoj, ta marr nga faqja e internetit të ministrisë, ta lexoj, të bëj komente. Ministeria vet publiku akoma nuk është ndodhur me grupet e interesit janë thirrur nga ministri. Grupet e interesit janë thirrur nga ministri. Dhe ja është debatuar ligjin në ministri dhe për hir të së vërtetës ne jemi informuar, po bashkëpunojmë me ministrin në këtë aspekt. Kemi çuar komentet tona dhe do vazhdojmë të çojmë sugjerimet tona për sa i përket pjesës që neve na prek ligji. Por ka një paqartësi ose një paradoks në atë ligj. Aty thuhet, pas hyrjes në fuqi të këtij ligji, 6 muaj mbas hyrjes miratohet modeli tregut. Atëherë si mund të bëhem pjesë unë diskutimeve kur unë nuk e di fare se cili do jetë modeli tregut? Sepse ky është kjo është skema me cilën punon Komiteti Ndërkombëtar i Energjisë. Kjo është standardi i Bashkimit Evropian. Si punon, nuk të them modelin e tregut. Sigurisht, masi miratohet ligji, ato organe të cilët kanë për detyrë ta zbatojnë atë ligj, bën modelin e tregut, meqense ju përmendët keshin dhe thatë që
po argjon para keshi për të bler energji jashtë edhe është më mirë ta prodhoni ju. Un po ju them që sipas raportit të sotëm të Bankës Botërore, studimit të Bankës Botërore, keshi ja u ble ECE-ve privat, ECE-ve privat energjinë 10% më shtrenjtë se sa mund ta blinte në tregun ndërkombëtar. Po e thaktë pagu parë se ishtarja e importit të vitit të kaluar. Ka qenë 500 euro. Kush formula? Atëherë çfarë do ndodh nëse enti rregullator më përcakton mua një formulë dhe vitin e ardhshëm ai import kërcen 2-3 fishin e çmimit që është sot. Duhet kemi parasysh edhe këtë. Është një risk që marrin përsipër dhe këta prodhues. Domethënë jo gjithmonë kjo skem ka qenë në favor, ka qenë në favor të këtyre prodhuesve. Po pra si ka mundësi atëherë që në bilancin e të gjitha kompanive që prodhojnë energji, janë kompanitë e prodhuesit të vegjël që përmenda, të gjitha kompanitë dalin me fitim për vitin 2013. Si ka mundësi që ka ndodhur kjo? Është në letër jo. Jo, s'ka si tjetër letër. Ai është fitim kontabël, ai është raportuar. Ai është në bilanc. Të gjitha kompanitë janë me fitim. Është në letër si është bërë. E vetëm kompania që del me humbje është Çes ose OSS sot, ose Teja dhe Keshi. Dhe un po ju them, në 2013, meqense i doni shifrat standarde, sipas raportit të Bankës Botërore të sotëm, 36 miliard i ka Çezi Keshit. 2013. Po nuk ka fundit. 5.5 miliard i ka Çezi ose Tës. Nuk ka çfarë duhet ajo. 15.3 miliard. Or zotë, nuk ka lidhje kë dim. Ndaj tregtarëve, që ka prap, ja ka prap Çezi tregtarëve. Ka 20 tregtarëve, tregtarëve. Dhe 2.8 miliard janë prap sipas Bankës Botërore. Po çfarë po thonë me të, pa kanë detyrime të gjithë kompaninë nga një tjetër. Çfarë duhet në 2013? Pse na duhet edhe? Tani është fare e çartë. Atëre OSHE-ja un kam dhënë 15% të prodhimit të energjisë të gjithë vitit. OSHE-ja ka vetëm një detyrë. Këtë valutë nxirrëse për jashtë. Ja, e thashojmë për sa i përket valutës, vlera e importit. Jo, ka diçka, më fal. Ka vetëm në vitin 2013. Ka diçka tjetër. Pavarësisht, nga 10% që subvencionohet, çmimi i shitjes që bëhet nga Cezi ose si është tash, por si është më i lartë nga i Bleris. Jo, s'është vërtet. Që bjer, i ke 13 lek, 13.5 lek. Do bëj një analizë, do bëj një analizë të thjeshtë atë çmimin. Po 13.5 ka ose do bëj. Shikoj, nuk ka njerim problemi me keshin. Keshi ka 2.2. Nuk po flasim për keshin. Po po kjo skema pra tash. Keshi nuk është ashtu. Un sado që t'ia blej këtë, do të ishte 2.2 lek kilovatin. Nuk është se dot më shumë se s'më lejon modeli. Pra, un krijoj grop vetë. Modeli përcakton çmimin. Modeli përcakton aspekt çmimi. Modeli përcakton që të gjithë energjinë që i duhet konsumatorëve tarifor e prodhon energji cash generation. Ti e di shumë mirë. Po nuk përcakton çmimin modeli. Po jo më përcakton çmimin se kam çmimin të rregulluar më po. Kalon parti ligjin si thotë. E ka parë deklaratën, thotë cash i shet me çmimin të rregulluar për klientët tarifor. Dhe vetëm nëse ka super prodhim, siç u thash në periudha kur ka. Do të lici me çmimin të rregulluar. Kërkesa juaj në këtë pikë, kërkesa juaj në këtë pikë. Ju thatë me raportin kjo. Ju thatë që modeli këtë vlerë ti do e blej jashtë shtetit. Tash i pa jep shqiptar. Do jep shqiptar. Shqip. Jo vetëm kaq. Ai problemi është i njohur që kemi jo vetëm kaq. Çezi, çezi ose të jetë. Po jo ai, po jo ai. Ai problem, është problemi. Po këtë duhet diskutojmë. Kemi ne kemi. Po këtë diskutojmë. Ne po diskutojmë tër tregun. Dhe në momentin që diskuton tregun, do të vesh gjithë aktorët e tregut. Në këtë treg janë tre aktorë. Është një që gjeneron, ja pra të themun, një që gjeneron, në të cilën përfshihen dhe këto dy kategoritë që u thash, prodhuesit e vegjël të energjisë dhe prodhuesit privat të energjisë, janë një krah. Në krahun tjetër është, po ne për shtetin po kërkojmë tani, me shtetin po i kërkojmë ta zgjidhë. Jo, jo, un po i kërkoj shtetit ta zgjidhë. Ky model që ka 6 vjet që funksionon, ka falimentuar. Dhe mbas këtij modeli krijohen 6 vjet pra është miratuar. Është miratuar modeli i ri është miratuar në 7 mars 2006. Ai model ka 6 vjet. Në 7 mars 2006 është miratuar modeli i ri i tregut dhe deklarata rregullatore. Në qoftë se këto të dyja tani e mbaruan sepse është viti fundit që mbaron ky model, duhet të bëhet modeli i ri i tregut. Kjo është arsyeja që është aktuale. Po zotëri, kësia ishte kërkesa juaj pikërisht për modelin e ri të tregut. Dhe është thënë shpeshë liberalizimi i tregut. Çfarë kupton? A jeni ju në DNA të kësaj? Varet se çfarë kuptohet me liberalizim tregu. Është shpesh edhe nga ministri thonë që ne do të liberalizojmë tregun energjetik në Shqipëri. Se në një mënyrë apo tjetër ky treg ka filluar një liberalizim. Domethënë, sot neve kemi liberalizuar. Sot neve kemi disa prodhues. Po. Apo kemi tregtar energjie, tradersa. Shumë, jo disa kompani shqiptare, kemi edhe kompani të huaja që kanë pjesën e Luanit për atë punë. Dhe në ditën kohë kemi shpërndarjen. Tani nuk e di se ku do shkojë ky liberalizim. Do shkojë edhe deri tek shpërndarja, do hyjnë disa kompani që konsumatori shqiptar të zgjedh shërbimin që do dhe cilësinë që do, sepse sot ne kemi vetëm një kompani që ka për detyrë të transmetojë ose të shpërndajë energjinë te konsumatori dhe të mbledh paratë, sepse fundi i fundit ne për këtë po të diskutojmë për mungesën e parave. Atëre kjo dhe kalojmë fal tek tabela numër 6 mbi dietore. Dhe sekonda këtë sepse ka një model të cilën e ka hartuar qeveria e kaluar. Në momentin që të gjithë operatorët me fuqi të ndjeshme në treg. Para se të kaloni, është shumë e rëndësishme për publikun, thotë shpeshherë humbjet në rrjet.
Në total, fundi dhjetorin sistemi shpëndarës më atër për qindje, në vitin 2013 ka qënë 25%. Apo jo? Që dhe praktikisht afërsisht gjysë masa që prodhoj, nuk faturoj, nuk mbjede asë njërë. Në qofse kamerat e kapin, kjo është tabela e fundit e këti muaj? Po e bërë ideja edhe nga kryeministri Rama. E këti muaj, po. Kjo e këti muaj thot që nga 53% është 31.7% këtë muaj. Pa tërë, pse kërkohet, ose pse... Në na vjen mirë... Kjo është sukses, kjo është sukses, që është duke punuar ASHE-ja, kjo është pjesa që lidhet me performancën e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, ose ishtë qezit. Mund të apërkeshëm vlerë monetarë atë? Po, kjo dhe ishe më interes. Kjo do të thotë 20 milion, 25 miliard lek, ose 20 milion dolar të arkëtuara, si të umbra më përpara, pra nuk mblidheshin, tani mblidhen, duke referuar këti viti, krasuar me vitin e fundit. Pra, kjo kompani ka mblidhur 20 milion dolar të pa mbledhur deri më sot. Të cilat nga kanë ardhur këto? Është thjesht menaxhimi i mirë, është bënë investimi i ri, çfarë ka ndodhur? Shiko, humbjet që quhen te ne, kemi humbje teknike dhe jo teknike. Humbjet teknike shkojnë diku te dhe jo teknike 15%, të paktën sipas studimit, gjithmonë ne referohemi studimit të sotëm të Bankës Botërore, se sot është publikuar. Dhe humbjet e tjera janë humbje që vijnë nga vjedhja. Sigurisht që lidhen shumë edhe me performancën e sistemit, transmetimet e shpërndarjes për shkak të mungesës së investimeve, por pjesa kryesore lidhet me mirë menaxhimin. Vetëm nga mirë administrimi i kësaj kompanie, në momentin që aksionet janë bërë 100% shtetërore, po dhe më përpara, sepse administrimi ka qenë që në momentin e parë që ju heqë licenca, unë po ju them, në vitin 2013, në dhjetor të 2013, sot është 31.7. 31.7, po ta shohim edhe në grafik, në vitin 2008 ka qenë 32.7. Sigurisht. Pa po shkojmë, nuk ka ndonjë përmirësim vetvete, apo jemi vetë tjetër. Jo, ka përmirësim se ka qenë 33. Po, me dhjetorin e vitit 2013. Në dhjetorin e 2013 ka përmirësim. Por në mesatar jemi sërish aty ku kemi qenë. 40 milionë dollar. Më shumë. Problemi këtu është që ky sukses pse nuk përkthehet në vlerë reale tash? Dhe pse kur ti ke kursyer raport me vitin e kaluar 40 milionë dollar, ke mbledhur më shumë. Nuk ke mbledhur më shumë. Ose për shkak të humbjeve të gjitha me radhë, nuk i jep kompanive private pagesë. Jo, po edhe kjo zgjidhje, edhe kjo është duke u përqyer tani, ta përkthejmë edhe këtë, sepse edhe këtë edhe kjo është kjo nuk qëndron. Meqenëse jo përmendët pjesën që lidhet me liberalizimin, ta shpjegoj atë dhe pastaj prap dalim te të dhënat financiare. Qeveria e kaluar ka bërë një veprim në fund të vitit 2011, kur të gjithë operatorët me fuqi të ndjeshme në treg, pra që punonin në tension të lartë, nuk kanë më të drejtë të furnizoheshin nga operatori Cash Generation. Pra të gjitha kompanitë mëdha, gjetën operatorët e tyre në treg, pati probleme, sigurisht. Në fillim nuk kishte kompani që të përgjigjeshin, sot ka kompani të transmetimit dhe të shpërndarjes që përgjigjen gjitha këtyre kompanive që punojnë tension të lartë. Liberalizim i tregut të energjisë do të thotë që të gjitha ata konsumatorë, të cilët furnizohen nga tensioni i mesëm, 10 kV, 0,6 kV, do të vijë dita në 2015, në 2016, që nuk do të kenë të drejtën që të furnizohen nga Korporata Elektroenergjike dhe Shqiptare, e cila është gjykuar, sigurisht po e furnizon keshi OSHE-n, pra në këtë moment është menduar që të gjithë operatorët e këti niveli, të këti tensioni, do të dalin në trek dhe këta investitorë që kanë investuar miliona, si që përmendim e të drejt, nuk do ke nevoj që t'ja shesin energjin korporatës që prodhon energji, pra keshit, po do kemë të drejtën e tyre që t'ja shesin energji, korporatës që të shpërndan energji që është OSHE-ja. Pra këta do të ndryshojnë skemen nga një kompani që ka një kontrat me keshin, në një kompani që ka një kontrat me OSHE-en, e cila është operatori vetë që shpërndan energji. Kjo është liberalizimi. Do të sojt diçka. Ky rast të regon që modeli ri ka filluar për disa vjetë. Dhe kuptohet një model i ri, sidomos këtë fushë nuk mund bëhet për 3-4 vjet. Po, është një gjeneratë tërë, po. Pra, nuk është se këtu se gjithë problematikën e pas ka vetëm modeli. Modeli ka filluar edhe hecet private, janë pjesë të modelit të ri të tregut. Por, kur ti modelin e ri e godet qysh fillim, segmenta ati ka nuk shkon. Pa dyshim, letë kalim të ajë që Zoti Lisi në ndosha ka edhe interes dhe për publikun. Po thoni për modelin e ri të tregut, për sfida reale është rritja e lartë e kërkesës për energji elektrike nga vit në vit, dhe një performancë jo detyrimisht me të njëjtat hapa e prodhimit. Nga 6 deri në 10% rritja. Është rritja deri në 10%. Letë shohim grafikun numër 1, konsumi total vjetor i energjisë elektrike nga vitit 2002 deri në vitin 2013. Dhe më pas kalim tek tabela 8 për të parë se si ka ndryshuar prodhimi, që është pikërisht ja. Tu jemi në konsumimin total vjetor, nga vitit 2002-2003, apo jo, në çdo vit rritje mesatare 10%. Ndërkohë prodhimi neto vendas ka mbetur pothuajse në të njëjtat nivele. Është tabela numër 8 edhe për regjin. Jo, është rritur 10%.
konsumi, kërkesa e konsumit. Jo, prodhimi. Do të prodhimi ka vite të mia, siç është viti 2010. Viti 2010 është një vit ekzepsional, domethënë që bëm për shkak të rreshjeve, sigurisht. Për shkak të rreshjeve, për mbytyjeve që tashmë i dimë të gjithë. Dhe të kalojmë tek tabela numër 4 dhe nuk dua t'ju lodh shumë, por është më rëndësishme është edhe për publikun të shkëndijë. Tabela numër 4 vizuale është më pranueshme, drejt. Bilanci importi-eksport. Tabela numër 4, aty vjen tre pikërisht ajo që çfarë ka vuajtur ekonomi ose më mirë ky treg nga viti 2000 deri në vitin 2013. Vetëm viti 2010 është viti përjashtues që kemi më shumë prodhim se sa import, dhe çdo vit, në 13 vitet e fundit, ne kemi patur pastaj vetëm import më shumë se sa eksport. Dhe zoti Ilisi tha pak më parë që incentiva ka qenë e qeverisë më parashme, apo të modelit më parashëm që të futeshin dhe të prodhojmë më shumë dhe të futeshin apo operator privat. Po të shikojmë duhet bëjë një krahasim. Duhet bëjë një krahasim, një moment, vetëm një krahasim. Shikojmë raportin sepse është shumë e rëndësishme kjo për të thënë. Unë po e them që 30% e shpenzimeve të keshit për vitin 2013, 30% e totalit të shpenzimeve kanë bler 4% energjisë mbulojnë prodhuesit e vegjël, vetëm 4% kanë mundur të bler. 30% e shpenzimeve kanë bler vetëm 4%. Kupton tani, edhe këtu po të them që është prapë pse do të riparë çmimi por jo modeli. Nuk është se kanë peshë kaq të madhe, pikërisht prodhuesit e vegjël e prodhuesit privat, një peshë kaq të madhe sa dominojnë tregun. Pak më parë që janë në rritje. Peshë letjesa të duan në rritje, por nuk dominojnë dot tregun. Do vi një ditë që mund të shkoj drejt dominimit të tregut, mund të shkojnë prodhuesit privat, sepse sot realisht janë realizuar gati 60, po them kompani ose 60 koncesione. Në një kohë që janë dhënë rreth 140 koncesione, se shpesh abuzohet me këtë shifër. Nuk janë 430, kontrata koncesionare janë 140, të cilat brenda tyre kanë 430, po themoni hidrocentrale, sepse ato janë kaskad. Qartë. Një kontrat, ose një kompani mund të marrë një kaskad me tre hidrocentrale, është e thjesht fare. Pa i përthoni, janë 60 kompani dhe kemi prisit afërsisht 60 të tjera. Një kompani dhe po themi rreth 80 të tjera, për afërsisht, që një pjesë të tyre janë në momentin e investimin, një pjesë të tyre mund t'jenë edhe në vështirësi, se nuk po gjenë financa, kjo edhe nga disa faktorët të tjerë, edhe pasiguria, ndërkombëtare, pasiguria, mënyra se si u sol politika e që duhet ishte pak më e kujdesshme, çka ka bërë mos pagesat, çka kanë bërë bankat që të rriqen totalisht nga kreditimi, biles të kenë probleme edhe me kompani të cilat i kanë kredituar dhe janë duke prodhuar. Kjo është çështje tjetër. Ka kompani që kanë dalë shitje. Që janë dalë me një treg të sigurt dhe tani në park. Po. Ajo çka unë marr kredi dhe nuk ajo çka unë dua të bëj një krahasim midis shifrave të tabelës importit. Po. Por afërsisht 3 vitet e fundit, rreth 500 milion është ka qenë importi. Aq janë paguar, aq është paguar nga ne shqiptarët për të bler energjin nga importi. Rreth 432 është shifra, po unë po fus edhe shifrën e importit të këtij viti. Në një kohë që investimet private në sektorin e energjisë të huaja dhe shqiptare kanë kaluar shifrën 500 milion euro. Dhe fundi tabela 5 edhe një herë, po. Fundi fundit këto investime ose këto janë disa vepra që janë prodhuar për qeverinë shqiptare, për shtetin shqiptar, sepse do vi një moment që pronar do bëhet shteti shqiptar. Të gjithë këta koncesionar i kanë marrë, i kanë ndërtuar, i kanë në përdorim për një periudhë 35 vjeçare, dhe më pas do t'ja rikthejnë. Pa i mbeten publikut në fund fare, pavarësisht se janë investim privat. Është një pronë jona, do jetë një pronë jona e përbashkët dhe atëherë në atë moment do flasim edhe për Fierza sikur të ishte ndërtuar nga private, atëherë do ishte pronë publike. Për uljen e çmimit të energjisë. Ajo që ka diskutuam edhe në fillim, do më thënë në shumë e rëndësishme që neve të kemi burime të reja, do më thënë të shtojmë burime të energjisë, të rrisim prodhimin vendas, duke pas parasysh që trendi i konsumit është rritje dhe është po ecën me hapat të mëdha. Pasuria e vetme që kemi ne këtu, dhe kjo është një fat, është pasuria e rigjenerushme, do më thënë. Ujrat, djeli, era. Për sa i përket diellit dhe erës, ne jemi shumë mbrapa sepse edhe kuadri rregullator, edhe kuadri ligjor ka qenë i mangët dhe investimet në këtë fushë janë një çik më komplekse dhe shumë të shtrenjta. Po kemi investime, kemi parkë eolike, kemi edhe biomasa edhe biopërpara të shtrenjta. Kemi. Kështu që sesi le ta mbyllim këtu se jemi në fund të emisionit. Si e shihni ju të ardhmen e këtij tregu? Qëse mund ta thoni në pak fjalë. Të ardhmen e këtij tregu nëse qeveria shqiptare nuk ndërhyn më një herë në momentin që po flasim që të zgjidhë të mbyllë të gjitha detyrimet që kanë ndaj këtyre prodhuesve,
tregu do vjet në vështirësi. Okej. Zot Eugen Lici, drejtori ekzekutiv i shoqatës së energjisë së rinovueshme, faleminderit që panos festën dhe që ishte në studio. Faleminderit ju. Zot Ilir Zhilla, nga kryetari i Bashkimit të Automat të Tregtisë dhe Industrisë, faleminderit që ndat mendimin tuaj dhe si biznes. Po. Duhet të thoj shkurt. Po. Është shumë e rëndësishme të vlerësojmë çfarë është bërë deri tash. Në këto 4-5 vite. E para, janë prodhimi i ecave private deri 15%. Janë shkëputur konsumatorët më të mëdhej, bëjnë furnizim dhe nga tregu, dhe shumë rëndësishëm të njohim realitetin pozitiv, startin, dhe të analizojmë gjithë problematikën tjetër, që është shumë e madhe. Të faleminderit dhe ora e kolegës do ta bëj. Zgjidhja është e thjeshtë. Shoqëri tregtare në një ekonomi tregu funksionoi si shoqëri tregtare. Pra, hyn në treg dhe kanë konkurrencë të hapur. Po duhet incentiva të komercializohet. Kompanitë të cilat kanë investuar deri më sot duhet të hyjnë në treg në mënyrë të pavarur nga keshi, pra duhet të shesin dhe të blenë me çmimin e tregut dhe ekonomia funksionon më së normalisht nëse kompanitë që kanë hyrë në treg kanë kontratë. Ky është një kontratë i dashur, si faleminderit gjithashtu. Zoti Zotin do që të emisionin Ora Ekonomi, u munduan që faktikisht në këto 50 minuta të bëjmë një analizë të tregut energjetik në Shqipëri, ku në emisionet e ardhshme do flasim edhe për vetëm për çmimin dhe si do të ndikojë kjo për familjarët dhe për pikërisht për konsumatorët në pakicë. Do gjithë emisionin Ora Ekonomi me mua Besart Kadian, shimit të hënën ashme në orë 22. Natë një mirë.